Se kërkush ka thonë sorë, aje vetë ka thonë, Marie si ka thonë sorë. Vetë ki thonë Marie sorë. Ti ki thonë Marie sorë. Në të që ki thonë ti të kyqë, pas të thonë i presin misat jashtë atërë, ti ka kapelet gjio, pse sorë, gjela nuk ka përmen. Ka kapelet gjio, po si dashurum të quë zemra, ndërko pas ke misat ti, pse vjek Elizabeta, apo dole 24 orë jashtë, e peshë shanë senet jashtë edhe për vëmendje, pra në e lepër i të ti, se vëmendje ishe këon, e gja i dashurum, a i dashurum e mu, dil jashtë prit jashtë. Po dhe ati, a jeti, si e pasunësion, ti shumë mirë të shumë, okej, onë dhe shumë mirë, shumë mirë të shumë, e di sa më përqenti, o e diti, ti nati sa të t'lonë, e diti sa ki përqim, këleti që se shumë kam i tajnë sërë mu qëni, se unë si edhe kështore, ju i një qilipinë me zveti, ju i një qilipinë me zveti, ti me ato me me qetri, ju i një qilipinë me zveti, parë di slupit, ti e askur kujtë këtune, me vërtat, me vërtat, pres sigur që nga prit, sigur që nga kam prit edhe në presë, o shpirë, se e njofi bardhë një kushosht. O s'ka sa më lartë, din që se do sa më lartë, kape valigjën, dilë oj zemër. Jo, do fitoj. Ani shumë mirë që do fitoj, po unë e sot rritë lartë, jo ti pa askuj këtu hirë. Ja, pa edhe unë e këtu ja, do të rihafër, ty e që do kujtë këtu. A ti që si përqej kapiteshet edhe hetë. Ja, këtu jam. Në lidhë i valigjët edhe hasë, që se do t'i me thonë lartë. Tu do rritë. E po do rritë du m'kesh këtu në përbasive tu, për parafirës tonde. Ka, si t'i e gjdo kushtu. Ka, se qa? Pse nxesh, bardhi? Pse s'flet do t'i qëtësi? Nuk flet do t'i. Pësi e t'i aja që flet në qëtësi? Kurde që ke fol ma tjetrin. Kurde. Që këtë tjetri që fol la t'y. Bon kurde zemën t'i e kush bon. Pëja t'i bon kurde e kush tu. Po ju këtë do t'i vëmendje nga onë. Për vëmendje kiti. Unë e kam vëmendje, bardhi. E kërkon e ki. E kam vëmendje nga onë. E kërkon e ki. Hajte, bardhi. S'kam sesh. Ti ndikoni, ikve se mu sëmë dut, me 3-4 mesajë atjene. Se dhe i dje shohë dhe mu dojnë me po, apo kisha 0 dje. Ti erë dhe mu rase mu aty tu mund qitë me dash me po, se shohë mu ma lapa të mirë stala aty. Okej, në regu ma lapa mu stala aty, shohë në bërë po po, shohë mirë talentit. Tamora, po ti s'ki më talent, ti s'ki talent. Ti fjallë s'ke ditë mi mirë. Ti s'ki talent. E kam talentin. Ti s'ki talent. E kam. Ti s'ki talent. E shkëllqimin ti s'ma e shumë. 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 Zero jeti! Zero jeti! Zero, zero, zero! Ja ke zero, oso që po mërkrajnë këto njështë që e mesajë këto. Ti e ke i natri, se s'po ta qërin ty, se këtu e dhe me barë, duke më shatë, duke më ofendu, se qa? Mun ka përkrajnë se efte, qa jo? Po pëse s'po të përkrajnë tani, se ta shkujti gjelo, boj pari, jo kështë e bota një duke fëllë mërë përkrajnë, du njështëve, po jemi përmendit e flisni mra pa krave, ti e i pari, kjo i dyti, kjo bosi i dashurum, si puna jo, e di që familja ima tje jashtë nuk e du, se du, edhe o pra familjës të bardhje shukesh nuk e i ty, së zonë sen, e mos hajtë, e mos masa zemë, po do vi, moj do vi, pas për te kapi valigjët, he, po do vi, po vjeni zatejte ka nabë, ty masu,